Vettingu vjen të shkaktoj furtun në radhët e prokurorve dhe gjyqtarve. Një tjetër kandidat për SPAK dhe prokurori dosjeve të njohura, Eugen Beci, u shkarkua nga detyra nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Beci, i cili për një periudhë kohe ka drejtuar edhe prokurorinë e krimeve të rënda, rezultoi me probleme. Komisionerët e Vettingut konstatuan paragullsi në pasurinë e tij. Eugen Beci njihet edhe si prokurori xhihadistëve, dosjes dajti, ndërsa së fundmi çoi në gjykim 10 persona si pjesë e një grupi të organizuar kriminal që merrej me trafikun e klandestinëve drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të njëjtin fat pati edhe gjyqtari i krimeve të rënda, Luan Hasneziri, i cili gjithashtu u shkarkua nga detyra. Problemet me pasurinë ishin ato që fundosën gjyqtarin Hasneziri, të cilit i është refuzuar edhe viza nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Ndërkohë, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit vendosi të konfirmojë në detyrë këtë të mërkur gjyqtaren e Tiranës, Regleta Panajoti. Kjo e fundit është njëherësh edhe kandidate për gjykatën kushtetuese.